Që në nisje të muajit gusht, kjo është situata që përballet qyteti i Elbasanit në hyrje dhe në dalje të tij. Numri i lartë i turistëve dhe rikthimi i emigrantëve ka krijuar rradhë të gjata dhe trafik të rënduar para rreth rrotullimit në aksin Bradashesh-Elbasan. Fluksi i shtuar i pushuesve që i drejtohen Bregdetit të Jugut gjatë fundjavës, por edhe ata që zgjedhin të ndalen në Korç vazhdojnë të rëndojnë trafikun në Elbasan. Qindra automjete presin në radhë me orë të tëra ku temperaturat e larta duket se nuk janë në favor të tyre. Vetë drejtuesit e automjeteve pohojnë se kjo situatë po kthehet shqetësuese për ta. Po bëhet gati gjysmore, 30 minuta. Mos e pyet fare, mos e pyet nga gjysmën. Kam pingë ke as kanë ardhur njerëz. Shumë mirë rëndum. Kemi gati 20 minuta. Sa të vish nga Tirana dje këtu. Kjo është çdo ditë ashtu. Duke e konsideruar tendencën në rritje të trafikut, gjatë orëve të drekës, por dhe pas mesditës së sotme parashikohet që rrugët në hyrje dhe dalje të Elbasanit të ketë një trafik të rënduar deri në mbrëmje.